Horoskop i ditor, data 24 maj 2024, ju njohi me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 shenjat zodiakale. Për të mos humbur zhvillimet astrologjike dhe kuriozitetet, ju ftojmë të abononi në kanalin tonë YouTube në PubliAlb duke bërë subscribe. Shenja e parë zodiakale, dashi, keni një sër çështjes të cilat duhet i zgjidhni dhe do t'jetë vështirë ta bëni pikërisht sot. Mos prisni me sytë nga qielli, por provoni para se dikush tjetër të tregohet me shkathët se ju. Të delegosh diçka që nuk ju takon juve është momenti për të bërë zgjidhje me vendimet tepër të vonuara. Shumë e rëndësishme të bëni ndonjëherë paqe me veten tuaj. Demi, nëse keni ëndra në sirtar, askush nuk do t'ju thotë të ishni dorë nga ato, vetëm mundohuni të koordinoni kohën mes ëndrave dhe personit që dëshironi. Nuk ka asgjë më të lehtë se sa të bashkëpunoni për të arritur synimet tuaja dhe për të pasur dikë në krah. Binjakët, edhe pse jeni më jetë gjatë në projektet që ndërmerni, pasi si që dini këto projekte mund të rrisin në detyrë, dhe në rast lëngje mbasdore, mund të ndikojnë për keq në karrierën tuaj. Tregoni më të kujdesshëm dhe mos e lini gjithçka fatit në dorë. Gafordhja, dita e sotme do të nisë plot fat për ju, por ju gjithmonë duhet ta besojmë jetën me fatin që mund të kemi në dorë. Janë disa vendime që merrni dhe karakteri juaj të cilët e bëjnë jetën më me vlerë. Nuk do të ishte bukur nëse jeta do të kishte vështirësi të vogla gjatë rrugës. Luani, dikush pranë jush sot nuk do të sillet dhe nuk do të ketë ndjesinë e përditshme si zakonisht dhe do të habiteni me sjelljen e tij. Do të shqetësoheni dhe do të këmbgulni duke ditur situatën. Virgjëresha, duhet të ndaloni së torturuari veten me pyetje se çfarë po ndodh me jetën tuaj. Nëse jeni konfuzë mbi çdo njeri dhe gjithçka, bëni paqe me veten. Peshorja, përgjigjet të cilat po kërkoni janë rrethuese, nuk ka nevojë të shkoni larg për të gjetur përgjigjen. Lëreni më një dyshimet që keni për dikë dhe e vërteta do dalë gjithmonë në shesh. Akrepi, keni nevojë për një dorë që t'ju ndihmojë që t'i dilni në krye të projekteve që keni ndërmarrë. Dhe mos komplikoni situatën për thjesht kërkojën ndihmën që duhet, sikur se mund të prisni. Shigjetari, ndjenjat nuk ju janë bërë lineare dhe do të keni një lëmsh të vërtetë në mendje, prandaj do të jetë një humor aspak i mirë për çështjet emocionale. Për sa i përket njerëzve që rrethojnë, do të jenë të kuptueshëm. Britsjapi, jeni një njerëz shumë i mirë për çdo person që ju ka për zemër dhe krejt e kundërta me ata që nuk pëlqeni. Përpiqeni të mos shkarkoni energji negative mbi këta njerëz pasi nuk i keni fort qef. Ujori, nëse doni motiv për t'u argëtuar dhe qeshur sot, silluni nëpër situata dhe njerëz të cilët ju bëjnë që t'ju falin më shumë buzëqeshje. Nuk ka asgjë të keqe të kërkosh të jesh i lumtur. E rëndësishme është të mbani pranë vetes këta persona që ju bëjnë të ndiheni të tillë. E 12-a zodiakale Peshit. Miq dhe familja juaj e di shumë mirë se për çfarë ju keni nevojë. Madje mbi të gjitha doni të merrni pjesë në një eveniment që ka shumë rëndësi për ju. Do të jeni të gatshëm të ndiheni të lumtur.